vënë hipotezën se shtabët të bënd të presidenti Rugova. Zgjedhjet e 3 gushtit për kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës ka shumë mundësi që do të nxjerrin liderin e ri të partisë. Njohësi i rrethanave politike në vend, Fisnik Halimi është i bindur që Isa Mustafa nuk do të drejtoj më këtë subjekt politik. Për herë të parë, një kryetar aktual nuk do të rikandidoj për zgjedhjet për të udhëhequr partinë në një mandat. Ndonë se i din se kush do të jenë kandidatët potencial për këtë post, Halimi nuk i thot me emër. Do të jenë disa prej personave të cilët kanë fituar komuna të rëndësishme në nivel të Kosovës dhe pse jo, dikush nga deputetet. Si pas kësaj që thot analisti, i bie që kandidatet më serios për të udhëhequr LDK-n janë kryetari i Gjilanit Lutfi Haziri, a i PJ-s Gazmend Muhaxheri, kryetari i PD-s Agim Veliu, si dhe Vjosa Osmani. Halimi nuk pret të ndodhin skenat të tila që ndodhën në përnëndek të LDK-s në për komunat të ndryshme kosovare, si pas ti ato do të tejkalohen. Kuvendi zgjedhori LDK-s po cilësohet si shumë i rëndësishëm në skenën politike, ku pas kësaj pritet të ndodhin edhe ndryshime. LDK do të mbetet gjithmonë një parti serioze dhe e madhe në Kosovë, varësisht prej zgjedhjes që do ta bëjnë, atëherë do të shihet nëse do të jenë pretendent për të fituar zgjedhjet e ardhshme apo jo. Kuvendi LDK-s që do të mbahet më 3 gusht është paralajmëruar të ketë karakter solemn, ku do të rikonfirmohet puna dhe performanca e LDK-s.